Po. Përshëndetje edhe për juve në studio dhe për gjithë shikuesit. Dhe sot ndodhemi në fshatin Kudllovs të komunës Mitrovicës, ku banorët e cilët jetojnë në këtë fshat janë ankuar për shkak të rrugës, e cila ka vite tashmë që kërkojnë të rregullohet kjo rrugë për shkak të vështirësisë në qarkullim, por që ende pra sipas tyre nuk kanë marrë përgjigje nga komuna e Mitrovicës. Për të biseduar më shumë këtu kam përfaqësuesin e fshatit Faik Hamiti. Përshëndetje dhe apo na tregoni fillimisht kërkesën e juaj, keni bërë kërkesë ndaj komunës Mitrovicës për gjendjen e kësaj rruge? Na kemi qenë disa në komunë edhe na kanë thonë se në projekt është për si vjet, më regullu rruga. Po, na përshon që viti vetë shkoj, dhe s'ko kur fari informate. Që 3-4 herë, na shta ma shumë, jëmë shkue, do me thonë këmë prit ka 2-3 orë, nuk e këmë gjithë drejtorin ato në zyre. Jo do në teren anë. Do me thonë, kjo rrugë, para 7 vjetë kërë regullu, orë kompania pa përfaqësues të fshatit, pa ditë përfaqësues i fshatit heq, edhe ka fillu me ndërtu peri në gjysë rrugë, jo ma pak se gjysë e poshtë. Do me thonë, ka desh me regullu veç një pjesë të vogël edhe nuk e di çfarë qëllimi kanë pasë. Mirë po, unë kërë ju mordë këto, edhe atë nuk ju më konë përfaqësues, edhe ju më këmë bisedu me përfaqësuesin tjetër që koni fshatit, ka thonë jo, projekti unë piqëtujt, po thonë nuk e diu në sasë këmë posin informacion. Do me thonë, vinë që atu këmë pani. Bënë komuna me që atu këmë pani plone, e qënë këmë pani pa ditë fshatit, pa ditë përfaqësuesi fshatit, që ka për regulluat. Do me thonë, rruga që është që 7 vjetë, u këmë projekt më regullu, kjo mjetë që shqy shpeshen edhe jo. Do me thonë banorët e fshatit tonë, me qera përshkujnë po banojnë poshtë, për shkak të rrugës. Edhe pra janë duke u lëshu shtëpi këto? Ko shtëpi, që shpia jam mas por eshtë thotë, po banojnë tonel. Kisha banu qëto. Oshtë e këti qashtu, oshtë e ati qashtu. Jam 4-5 shpi që janë thotë, edhe banojnë tonel, ose në Mitrovicë, pse shko këtë rrugës. Lëjetë logari dikosh, për, si për vejte, 3-4 thmimi, posë në shkollë, so kushton me qaj investim, ma logari përko me banu pusht. Do me thonë projekti o konë për si vjetë, nuk o kur farë bili këta pëmvejsin këta kusheret, që a dy nga kodi shka ne, absolut të kesh nuk di sen. A keni bisedu këtë vetë, pra brenda këti viti, a ka di shka konkrete, a ka thonë drejtori që është projekt? Është projekt, është projekt, ujnë projekt edhe nuk o sen, halo, kodë nuk o. Do me thonë, jo rruga, po që edhe shtyllat, si shpreshin edhe vetë, jonë ka orëzohen, tila që jonë ka bin tukë. Sa është të gjatë gjithë se i rrugë? Krejtë 900 metra është të kënë, 950 metra, mas shumë të është, maks. Sa është të pi banimi kanë bejtë kënë? Të kanë bejtë që të ma ofër, që jënë ma ofër të nëllë, një 5 shtëpi, gjartë. Naltë që një unë gjitë, kush e rionin, ato e kush pinë ma naltë, i vetë me ajo unë gjitë, ka morë diçka do kësë farë qorona, do kësë so vend banimi shumë i mire, ka edhe ujë edhe kullosë edhe të janë. Unë gjitë, po, po i kushtën për dhe për i vjenë zërë me orë me kërë, mi kontrolu, mu këthy një vlonalë përrin me bobën, që të po kujdeset për tove shumë, shumë fështirë për rrugë. Gjatë stinës dimre të reshjeve, bo dhe shumë absolut, fështira? Absolut, të kërë së më i delë, absolut, të kërë së më i delë jeqë. E konë në shtru me asfalt, bili asfalt i nëzete i shkrinë, adhe për një dhe dy shkrijet, po kështu absolut të kesh nuk me del. Edhe kompania që konë për para, tash nuk e di qysh o konë, apse o konë, për një gjoja që s'ka mujtë me dorë përshkak një banese poshtë ato, një mëre ka qitë pa borët në rrugë, s'ka mujtë me dorë për gjysë metre, buldozhejet që është me lukë. Orë me atë fare që nuk po di qysh është ai që veç bagera, është ai veç e gërrin pështu që me qelë kanal është ai, e ka morë 5 tomish dhejmë, e ka qitë në për rrugën, a ka ngritë rrugën 1 meter e diçka, që mundu me po këtë, absolut nuk mundet me hi kërkosh tash nërë me traktora, me diçka me punu, me dollë, me jek sonën, a pa morë parasysh diçka pejare. Kërë nga ka bloku, edhe naltë mundu me shku me këqyrë, edhe o burret, edhe orat, edhe kriti ka bloku, është ngritur një meter e diçka rruga më naltë, shirë që ai buldozhier që s'ka mujtë për shambull me dollë për shkak që ati zidi. Ai zid, e shisha lutë, komune, pa morë parasysh në inspekcion le del, pa morë parasysh kush është,
që le të rregullohet. Kur ka ndodhur kjo? Zidi u dol mas lufte. Mm-hmm. Para 7 vjetës kam qenë që ti zidi me dol. Bëj agë, nashta del, nuk e di a kam qenë me dol ajo, po më arsytu ajo kompania ka thonë që sherri që ati zidi. Që ose nuk më i del, sherri që ati zidi, ati shka pa morë parasysh, ajo do të më rënua, ati shka më... Që ose është e drejt, dhe të lenë ato, po që ose së e ka qitë mënyrë pa drejt, do të më hjek a i zetë për atojt, edhe le dolë kompania, mas por e kështë rallut kompanin që, ose komunin që gjdo rrugë që regullot, ose gjdo pun që bënë në fshat, le bënë bisit me përfajsus fshatit, përfaqësues i fshatit me banorët e fshatit, ta i mund rregullu çysh duhet çka duhet. E jo veç, hajtë të kryjnë një punë, nuk e di tash çfarë qëllimi po ko ato, edhe po kryet puna, puna s'është rregullu me kur çysh, edhe po mshile çaj farë shteku që do më thonë. Qartë, faleminderit shumë. Mirë kosh, faleminderit edhe për juve. Arbenës, veç keni diçka për të shtuar, për ndryshe... Jo, vetëm që tari theksoni më njerë, sa shtëpi kalojnë këtu, Saranda, më interesant, sa shtëpi e përdorin këtë rrugën? Po, sa shtëpi e përdorin këtë rrugë, tani për tani? Jo, tani për tani, na unë në gjithë në gjithë të 3 ditë, 4 ditë, po edhe këtë janë gjithën, po me banu nuk banujnë kjo pjesa nalt përvesh një shtepi që do gjysë për gjysë. Gjysa po banujnë për të njëllë, po gjysa një dollë nalt. Mm-hmm. Një shtepi janë. Tjerë këtu për gjatë kësaj rrugë? Këta tjerë janë 6 shtepi këto, që ko edhe firmin e dhive kërë kosherini këto. E qarkullojnë zdo ditë këtë rrugë? Gjdo ditë e qarkullojnë. A këto tjera shtepi në gjdo 2 ditë, 3 ditë, s'kanë qore pa ordhë. Për shkak se kanë banu më herët, po tani janë. Kanë banu edhe e kanë boshin, e kanë ujin, e kanë shpinë, e kanë tona. Unë për vetë vi çdo 2-3 ditë, po. E sa shtëpi janë gjithsej në këtë pjesën tjetër? Këtu janë tash për momentin janë 4 shtëpi. Mm-hmm. Po. E qartë. Edhe nuk ka aty të shkon diçka që është hapësirë e madhe ose ka investime të mëdha, po 900 metra janë dalë plot. Mm-hmm. 900 metra janë. Faleminderit shumë. S'ka përse.